Po paraqitemi nga komuna Podujevës, jemi tek familja e Bale Hysenaj. Kemi ardhur sot t'ia dorëzojmë çelësin e shtëpisë të re. Zotri Bale. Faleminderit. Faleminderit. Tashmë veç jena në ambientet e brendshme të shtëpisë të re Bacës Bale, për vizitën e parë ka qenë kështu. Jam në qytetin e Podujevës, Bali Hyseni është gjashtë anëtarë, na kena ardhë bashkë me kryetarin e komunës me vizitu edhe me dëgju për mënyrën e jetesës se qysh jetojnë. Përshëndetje, Bali. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. A po na fol dy fjalë për jetën tonë? Vallahi jetën, ajo po shihet, jetë e ronë ballë. Qysh jetën, a punon? Që tash ja kom nisë se nja 6 muaj, bile përmes komune jem gjysë për gjysë, në qëtë të pastrimit. Edhe pej sojna erdha që tash, që më lajmun, e thirra atë kryepunëtorin, erdhë më murë edhe më pruni. Shtirë ballë. Që kështë i qera, që krejt vata dhja që veç këtë poshtë ardhë. Pse me lot zoj? Spi. Që ka orë që kjo mundësi mi marrë nga që të shpi. Shi që vjen, krejt vjen poshtë. Qashtu? Që sa ku jetën në qështu? Që 25 vjetë, mas lufte me njëherë. Se që krye lufta, na që të shpi e këna në zonë shkollë, s'këna pos mundësi me ble. Se vjetë kanë dhonë, Zoti i shpërbleft kush ka dhonë, e kena ble qëta. Të me marrë në shpinë, s'kena pas mundësi. Qata. Dy djeli kam, një nuse, nusja ka një djallë, djelë punujnë, qështu kush t'i thret privat, kush t'i thret ata punujnë. Vetë jam smut vëllojnë me ilaçe, e kam shtypje një njërën, qashtu. A ke pas tranë me i rrit fëmijën qëto kushte? Vallahi kom pas. Pasha Zotin, pase edhe me që tash ja ka nis me hi. Lo ka shumë. Edhe me ka nis me hi qëto. Qata. Bllok dimi, anë i në kuzhinë. Se këmë bllok që mirë të tështë e kuzhinë, po të merë është që shumë zi, që shumë prish, që shumë veç na këna jetu në tonë. A keni bo kërkesë në ikon për një mobil? Në komunë kena bo, vjetë u munue që kjo po s'ka mujtë se tykën se kena pos dimi. Që kjo e falenderoj këto edhe Zotin se na ka nimue boll, edhe u munue vjetë me na nimue, po s'ka mujtë. Se tykën që se kena pos dlim, ti badihova në tykë të huj. Na këna orë me unë në shpinë e re. Faleminderit. Zotë është përblet. Pe juve, pe kush ka mujt, ka, që ka dhonë faleminderit shumë. Me neve kryetari i komunës. Përshëndetje kryetari. Përshëndetje. Po gjatë shpi jenë ndërtu në komunën e Podujevës, edhe sot të kjo familje jemi bashkë falë një memorandumi bashkëpunimit mes shoqatës edhe komunës. Sa o kon e dobishme kjo marrëveshje? Po, hoxhë respektum, faktikisht bashkëpunimi mirë, cilin jem duke vazhdu me shoqatën e huj, ka bërë të mundur që një numër relativisht i madh i familjeve skamnore në nevojë, të zgjedhet problemi i banimit, në bazën e këtyre familjeve, e jemi sot në këtë familje ku jemi, që po mendoj është prej familjeve më qellora, e cila ka pas nevojë për ndihmën tuaj dhe të shoqatës tuaj, për çka shfrytëzoj nga rasti që t'ju falënderoj shumë për mundësinë që po i krijoni këtyre familje për ta zgjedhë çështjen e banimit. Sepse sigurisht që kufizimet buxhetore të cilat i kemi si institucione lokale shpeshherë po na kufizojnë në punë ma të madh përkundër vullnetit dhe dëshirës për me ju ndihmu ne qytetarëve tanë. Kështu që falë këtij bashkëpunimi të mirë, po jeni ka zgjidhur probleme të mëdha për këto familje, sepse po shohim që niveli i papunësisë i madh, edhe mundësia për me mujtë me bo zgjidhje afatgjate po prej këtyre familjeve është relativisht e kufizume, prandaj unë po shfrytëzoj nga rasti që t'ju falënderoj shumë dhe Zoti ju shpërbleftë ju dhe të gjithë ata të cilët po kontribuojnë në këtë. Amin, faleminderit kryetar. Është shtëpia e parë nga memorandumi i nënshkruar sot për 5 shtëpi të reja në komunën e Podujevës e që kalon numrin e 100 shtëpive në këtë komunë, veç nga jetimat e Ballkanit, e shumica prej tyre nga memorandumet që kemi nënshkruar edhe në të kaluarën edhe tash edhe me komunën e Podujevës. 10.000 euro komuna e Podujevës, 20.000 euro donatorë të shoqatës sonë e Berati, po më thotë. Muhamet Haliti është me 10.200 euro. Muhamet Haliti, 10.200 euro. Edhe Mehmet Thaçi me shoqni 4.000 euro. Mehmet Thaçi me shoqni 4.000 euro. Pjesën tjetër kur ndërtohet shtëpia neve i plasojmë listat e donatorëve. Zoti mos ju humbë hajku. Hajpas, faleminderit, Zoti ju shpërbleftë. Faleminderit shumë. Ju shpërbleftë Zoti. Zoti ju shpërbleftë, faleminderit. Baca Bale, ndryshim i madh. Ndryshim i madh, veç ju falenderoj të gjithëve për, për këtë bamirëse, ju falenderoj shumë. Përgjithësi me Haxhi Halilin e atje tëra krejt. Sikur, sikur nata me ditë që thojnë. Krejt tjetër është. Veç ju falenderoj. Po ma lehtë është. Për neve ma mirë, ku jem konë, ku kum jetu, e tash ma mirë është. Shumë. Qa shpije kum pas, tash ma mirë është. S'di qa me thonë, e falenderoj kush ka dhonë e kush ka ndihmue në këtë shpi shumë faleminderit. I falenderoj tonë, Halil Kastratin e kush ka dhonë të komunës e krejt. Ma mirë ku kum jetue, e keni po nashta edhe vetë, çfarë shpije, çfarë jete këtu edhe ma mirë, më ka lehtësue ma mirë, tana ma mirë i kam tash. Veç e falenderoj shumë kush ka mujt që ka dhënë. Shumë i falenderoj kush ka mujt ka dhënë. Përndryshe ndërtimi i shtëpisë ka qenë në bashkëpunim me Komunën e Podujevës, ku listat bashkë me participimin e komunës do t'i gjeni në publikimin në Facebook, në rrjetet sociale kur del postimi për këtë familje. Bamirë Zoti ju shpërbleftë. Baca Bale, për hajr ju koftë. Inshallah gëzoni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Inshallah gëzoni. Shumë. Shumë faleminderit. Pamje të shtëpisë tre, Zoti ju shpërbleftë.